Grade 8, Grammar 8b, we'll learn about making deductions, must, can't, modals, verb plus ing to infinitive and infinitive without to. We'll start with making deductions, usage of must and can't. Making deductions do të thotë të bësh hamendësime. And as you can see, the first verb is positive and the second negative. Pra kemi hamendësime pozitive dhe negative. Let us look at the example. Which city does the picture show? Çfarë qyteti tregon piktura? Athens or Rome? Athinën apo Romën? This must be Rome. It can't be Athens. Kjo duhet jetë Roma, nuk mund të jetë Athina. Pra, ne kuptojmë që për të bërë një hamendësim pozitiv, do të përdorim must plus një folje, dhe për të bërë një hamendësim negativ, ne përdorim can't plus një folje. Now, you will do exercise number 8. Look at the painting, use must or can't to make deductions. Pra për të bërë hamendësime për pikturën, për ushtrimin 8 dhe për pikturën që ne shohim, duhet të vendosim must edhe can në vendet bosh që do të plotësojmë fjalit në lidhje me hamendësimet që kemi. Now, exercise number 9 is modals. Në ushtrimin 9 do të merrem me foljet modale. But I will show you the table first and the explanation of what do we use the modal verbs. You've got 3 tables here. The first one is use, përdorimi, then the usage of these modals in the present and future is the second, and then in the past. Now, ability, that means aftësi, që do thot aftësi. He can sing well, she is able to solve the puzzle. Ajo mund të këndoj mirë dhe ajo është e aftë të zgjidhë një puzzle. Pra ne për aftësi përdorim can dhe is able to. Mundet është e aftë të. Shikojmë se si veprojmë në të shkuarën. She could or was able to dance well when she was young. Repeated action ability in the past. Pra shikojmë që can është bërë could dhe is able është bërë was able. They were able to buy a house after saving for years. Por a marrë çfarë kuptojmë në këto dy fjali. Kuptojmë që nëse veprimi është një veprim i përsëritur në të shkuarën ose aftësia e të shkuarës, ne mund të përdorim dhe could dhe was. Ama nëse ne po flasim për një veprim të vetëm unik që ka ndodhur në të shkuarën dhe nuk është përsëritur më, ne përdorim gjithmonë was ose were able to, nuk mund të përdorim could. Possibility, mundësi. She can still be at school, 90% certain. She could be tired. 50% certain is possible she is tired. They may be late. 50% certain it is possible that he will be late. She might come later. 40% certain perhaps she will come later. Pra shikojmë me përqindje se si nëse ne flasim për mundësi, tregojmë se cila është mundësia më e madhe. Pra nga can duke kaluar te might, e cila ka dhe përqindjen më pak të mundshme. Dhe shikojmë se si veprojmë në të shkuarën. We could have been seriously hurt. Luckily we weren't. Pra kemi përdorimin e could have, past participle, që është folje në pjesorin e të shkuarës, që ju e dini, nëse është e rregull do të ketë e d dhe nëse është e çrregull do të shikoni tabelën e tretë. John may have lied. Johnny mund të na ketë gënjur, ndoshta ka gënjur. Tina might have sold her car. Perhaps she has sold it. Tina mund të ketë shitur makinën, ndoshta e ka shitur. We are not sure. Pra kemi përsëri të njëjtën strukturë. Could, may ose might dhe më mirë mund të themi që të dallojmë më thjesht është present perfect, një folje në present perfect në të tashmen e kryer. Logical deduction, hamendësim logjik. Shikojmë se çfarë përdorim për të bërë një hamendësim logjik. They must be twins. 90% certain. Ata duhet jenë binjak. 90% sigurt. Positive, pra është një hamendësim pozitiv. I'm sure they are twins. Jam e sigurt që janë binjak. It can't be an original. Negative. I'm sure it isn't an original. Ky është një hamendësim negativ. Unë jam i sigurt që nuk është originali. He couldn't be at work. Negative. I don't think he is at work. Ai nuk mund të jetë në punë, pra është përsërim me kuptim negativ, nuk mendoj që duhet të jetë në punë.
Dhe çfarë ndryshon nga can't dhe couldn't, që can't është më e sigurt, kurse couldn't nuk është dhe aq i sigurt. Si bëhen këto folje në të shkuarën? He must have left by now, pra kemi përdorimin e must plus present folje në present perfect. Ai duhet të jetë larguar tashmë. She can't have cheated on the test. Është përsëri e njëjta formë, can't plus present perfect. Nuk mund të ketë kopjuar në test. They couldn't have been on holiday. Nuk mund të kenë qenë me pushime. Pra couldn't dhe present perfect. Permission. Permission do të thotë leje. Pra nëse ne duam të kërkojmë leje ose të japim leje, të shkojmë çfarë përdorim. Can I go to the party tonight? Asking for permission, kërkon leje. You can or you can't take my car. Giving or refusing permission është informal, pra jep ose refuzon leje është forma informale. Could I go home early? A mund të shkoj në shtëpi më herët? Asking for permission është more polite, është më edukuar, kërkon për leje, po në mënyrë më të edukuar. You may sit here. Ti mund të ulesh këtu. Giving permission për është formal, pra ndryshimi can me may është që may është më formale. May or might I bring a friend to the party? Asking for permission, formal. As we said, you can use can, but may and might are more formal. Pra mund përdori can, por may dhe might është më formale. Pra dhe për këtë kërkojmë leje, por në mënyrë më formale. I'm afraid you can't or you mustn't make long distance calls. Kam frikë se nuk të kryeni telefonata distancave të largëta. Refusing permission, informal. Refuzon leje në mënyrë informale, pra can't dhe must përdoren në këtë rast për të mos dhënë leje në mënyrë informale. Visitors may not lean on the statues. Vizitorët nuk duhet të mbështeten mbas statujave. Refusing permission or written notice or formal. Pra refuzon leje është në një formë të shkruar ose në mënyrë formale. And now let us see how these modals are used in the past. Dhe shikojmë si këto folje modale për lejen përdoren në të shkuarën. He wasn't allowed or couldn't use the office phone. Ati nuk i lejohej ose nuk mund të përdorte telefonin e zyrës. She was allowed to park in the company car park. Asaj u lejua që të parkonte te parku i kompanisë. Dhe kjo është permission in a specific situation. Kjo është një leje që jepet në një situatë specifike. Pra për një situatë specifike në themi was allowed ose were allowed to, varet nëse po flasim për njerëz ose për shumës pastaj. Necessity që do të thotë nevojë. I must see a dentist soon. I say so, pra unë duhet të shoh dentistin, duhet të shkoj te dentisti sa më shpejt. Unë e them kështu, pra nëse unë them must, e them unë dhe e mendoj unë. She has to wear uniform at work. Ajo duhet të veshë një uniform në punë. Necessity coming from the outside of the speaker, pra must dhe has to ose have to, që varet sipas për emrit, që të dyja përkthehen duhet të dhe janë detyrim, por must është një detyrim i brendshëm, sepse unë e them, kurse have to, në këtë rast has to është një detyrim e jashtëm, sepse dikush tjetër e kërkon këtë gjë. The dog needs feeding or the dog needs to be fed. Qeni duhet ushqyer, it is necessary, pra need është e nevojshme. She doesn't have to or doesn't need to or needn't employ more staff, që të treja këto forma tregojnë që it isn't necessary, absence of necessity, nuk është e nevojshme, mungesë nevoje. She ought to call her boss right away. Ajo duhet të telefonojë shefit të saj menjëherë. It is necessary. Now let us see these in the past. I shohim në të shkuarën. He had to see a dentist. Pra shohim që must bëhet në të shkuarën had to. He had to wear uniform when he was at school. Dhe përsëri shohim që has to bëhet had to, pra si must edhe has to, të dyja në të shkuarën bëhen had to. Pavarësisht pra se çfarë tregojnë, pra që do të thotë detyrimi i brendshëm apo i jashtëm. The dog needed feeding or the dog needed to be fed. Pra nga needs bëhet needed. She didn't have to, she didn't need to employ more staff. Pra doesn't have to, doesn't need to, kalojnë në didn't have, didn't need. She didn't have a ride so early. Nuk ishte qenë e nevojshme që ajo të vinte kaq herët.